Donald Trump është zgjedhur presidenti 47 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pasi ka qenë parë presidenti 45 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Mandati i tij parë prezidencial me mandatin e tij të dytë prezidencial ndahen nga një 4-vjeçari Joe Biden, i cili fitoi me Donald Trump në zgjedhjet e vitit 2020. Por Donald Trump përtej të qenit president dy herë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pra i rikthyer duke shnuar një lloj rekordi që nuk ekzistonte që prej shekullit 19, është njëkohësisht një prej njerëzve më popullor dhe më mediatik të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, shumë kohë përpara se ai të zgjidhej president i SBA-s. Në momentin që ai u zgjodh president vitin 2016, një sër dokumentarësh, një sër filmash rikthyer në qendër të vëmendjes. Por pse Donald Trump ka qenë një prej njerëzve më mediatik të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe cili ka qenë thelbi po quaj i famës së tij? Mbas shpinës time po shihni një prej produkteve kryesore të atij që konsiderohet marketingu i Donald Trump, Trump Tower. Trump Tower është një godinë e cila ndodhet në avenyn e 5 midis rrugës 56 dhe 57, e ndërtuar midis viteve 1979 dhe 1983. Në fakt, Trump Tower ishte edhe thelbi i famës dhe i kthimit në qendër të vëmendjes së Donald Trumpit, një milioneri i cili ishte po ashtu djali i një milioneri, që kishte kryer studimet në West Point, në Akademinë Ushtarake, por që nuk ishte asnjë lloj talenti ushtarak. Por duket se kishte një talent jashtëzakonshëm, jo aq për biznes, sesa për të qenë në qendër të vëmendjes dhe një personazh që tërhiqte pafundësisht vëmendjen e medias. Në mes të viteve 70, Donald Trump vendosi të kalonte nga Brooklyn, ku kishte investimet kryesore babai i tij dhe ai vetë që ndihmonte, në Manhattan. Ai eci përmes dy projekteve. Projekti i parë ishte ndërtimi i Grand Hyatt-it në Grand Central Terminal, që ishte padyshim një prej projekteve që trazoi New Yorkun, sepse ai deklaroi që do të ndërtonte një prej hoteleve me standarde që New Yorku i mungonin atko, ndërsa projekti i dytë dhe më i diskutuari ishte ky i Trump Tower. Në vitet 70, Donald Trump arriti të blejë një copë tokë që lidhte Tiffany, ndërtesën e Tiffany's me zonën përballë ku aktualisht është Dolce Gabbana. Ishte një ndërtesë vogël, historike në fakt e New Yorkut, që ai e bleu me idenë për ta shëmbur, duke përfituar nga fakti që godina nuk ishte në mbrojtje nga qyteti i New Yorkut. Mbasi bleu godinën dhe mori të drejtën e shëmbjes, ai zhvilloi një betejë gjatë legale për ta vendosur këtë kull, siç e shihni, në krah të Tiffany's, pra godinës historike të Tiffany's, dhe për ta mbajtur gjitur me të. Betejë e tij e gjatë me shtetin e New Yorkut ishte për shumë arsye, duke përfshirë dhe tematikën e ndërtimit, taksave të tjera, dhe unë nuk dua ty në shumë detaje. Por në momentin që ai mori lejen për të ndërtuar Trump Tower në vitin 1979, ai pretendoi që do ndërtonte godinën më interesante dhe rezidencat më luksoze dhe më të kërkuara të New Yorkut. Është e famshëm publiciteti, ai doli në televizionet amerikane duke deklaruar jo vetëm që do ndërtonte një ndërtesë që i mungonte Manhattanit deri në atë kohë, por pa di deklaruar disa herë që mbretresha anglisë kishte kërkuar të blinte apartament në Trump Tower dhe donte të bëhej rezidente e kullës. Natyrisht që nuk ishte një gjë e vërtetë, por kjo gjë ngjalli një vëmendje të jashtëzakonshme në televizionet amerikane. Nga ana tjetër, ai doli vetë në televizione me kapelen mbrojtëse dhe me veshjen e një ndërtuesi për të promovuar godinën e tij. Ishte hera e parë që një real estate developer, siç mund të konsiderohej Donald Trump, arrinte të bënte vetë drejt për drejt reklam për godinën e tij. Godina mbaroi në vitin 1983 dhe që prej momentit parë u kthye në një prej pikave ikonike të New Yorkut. Ajo është një ndërtesë me 56 kate, në mos gaboj, me 35 ashensor, me 38.000 metra katror, me 212 apartamente, 28 dyqane dhe 3 restorante. Pra është një prej qendrave multifunksionale të New Yorkut. Në katet e para, pra gjithë të pjesë që po e shihni, është pjesa komerciale e saj, ndërsa pjesa sipër është pjesa rezidenciale. Në katin e fundit të saj, pra në penthouse, është ende apartamenti Donald Trump. Donald Trump, bashkëshortet e tij kanë jetuar që prej vitit 1984 dhe deri në vitin 2020, kur ai u zhvendos në Mar-a-Lago, në Palm Beach të Floridas dhe ku jeton aktualisht. Pra për thuaj se 36 vjet Donald Trump banoi në këtë penthouse që vijon të mbetet rezidenca e tij në New York. Një penthouse e cila është diskutuar mjaft për stilin e saj të mobilimit, për mobilet e veshura me ar, por njëkohësisht dhe për stilin e jetës të Donald Trump. Por në këtë kull ai ka vendosur Trump Organization, pra kompani
kryesor e tij dhe po në këtë apartament kanë banuar familjarët dhe vjojnë banojnë disa prej familjarëve të Donald Trumpit. Në fakt, për tek saj, Trump ishte një prej personazheve që bëri gjithçka në jetën e tij për të rrequr vëmendjen. Ai arriti të ishte personazh i realitive. Ai ishte personazh filmash. Është e famshme skena kur ai shfaqet në një prej filmave më të famshëm të Shteteve Bashkuara të Amerikës, i vetëm në shtëpi, duke u përballur me Kevinin, me personazhin e filmit në hollin e Hotel Plazas, një prej hoteleve më të famshme të New Yorkut, që njëkohësisht në atë kohë ishte pronë e Donald Trumpit. Ai e mbajti Plaza Hotel më shumë se sa 2 dekada dhe më pas ja shqiti grupit të Katara Hospitality duke e humbur pra pronësinë e saj. Por gjithsesi, pjesa më ikonike e Donald Trump mbetet kjo. Ktu ai pati dhe shtabin elektoral të zgjedhjeve të 2016-s, ktu pati mbajti mitingun e parë të fitores në herën e parë që u zgjodh dhe pavarësisht se ai ka sot 8 ndërtesa në Manhattan, ku përfshihen dhe Trump Tower Hotels, Trump Tower, godina e parë krejtësisht moderne që ai ndërtoi në vitin 1983, mbetet godina e parë më kryesore dhe ndoshta më ikonike që lidhet me praninë e Trumpit në Manhattan. Ishte njëkohësisht dhe shenja e tij e parë në qytet. Sot tash është një vend, shiheni, gjithë kjo zonë ka qenë e bllokuar për gazetarët gjatë zgjedhjeve të pardjeshme. Sot ka më pak, vetëm 2 kamera dhe 2 stacione televizive ishin duke raportuar nga një vend që është konsideruar rezidenca më fatgjate e Trumpit gjatë gjithë jetës tij dhe njëkohësisht rezidenca e tij newyorkeze në momentin që është duke qëndruar në Mar-a-Lago të Floridës. Donald Trump u rikthye si president i Shteteve Bashkuara të Amerikës, por për te i kësaj, sikur se thash dhe njerë, Donald Trump mbetej një personazh publik në SBA. Divorci i tij me Ivanka Trump në fillim të viteve 90 ishte një nga më të bujshmit. Divorci i tij i dytë ishte po ashtu i bujshëm. Martesa me Melanin që e po ashtu një çështje mjaft mediatike. Rrall një personazh ka qenë kaq i pranishëm në televizione dhe në mediat amerikane pa pasur asnjë status, veç atij të njeriu të pasur. Një njeriu i cili dinte të rikthe vëmendjen e opinionit kurdo, kudo dhe arriti ta bënte këtë duke u rizgjedhur presidenti 47 i SBA-s.